Demokratët e hodhën e zeza mbi të bardhë zgjidhjen e tyre, dhe ajo vjen ligjore. Me amendamente ligjore, por edhe kushtetuese kërkojnë sjelljen e ligjshmërisë në veprimtarinë e parlamentit. Për këtë arsye, kanë rishikuar dy nene të ligjit për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë, si dhe nenin 179 të kushtetutës. Kjo e fundit është dispozit kalimtare kushtetuese dhe në pikën 13 të saj parashikon të zgjidhjen e prokurorit të përkohshëm me 35 të votave pas zgjedhjeve parlamentare të qershorit. Ishte ky nen edhe pika kryesore e bazës ligjore të shkelur nga majoranca sipas opozitës, e cila zgjodhi Arta Markun vetëm me 69 vota. Amendamentet e demokratëve kërkojnë pikërisht ndryshimin e neneve, të cilat do i atribuojnë gjykatës kushtetuese përpilimin e një liste me kandidatë. 5 më të vlerësuarit e së cilës kalojnë me përparësi procesin e vetingut. Krahasuar me procedurën e ndjekur nga majoranca në zgjedhjen e prokurores së përkohshme Arta Marku, këto ndryshime ligjore dhe kushtetuese do të rifillonin procesin nga e para, me dallimin se të drejtën e përpilimit të listës me kandidat e ka një institucion i drejtësisë, gjykata kushtetuese. Përkundërat i ligjvënës, si ishte rasti i prokurores së përkohshme të votuar nga lista e përgatitur nga Kuvendi i Shqipërisë. Lista e gjykatës kushtetuese votohet në parlament me 35 votave sipas këtyre amendamenteve. Demokratët kanë parashikuar edhe një mekanizëm zhbllokues për rastet kur Kuvendi nuk arrin shumicën e 35-tave, duke i lënë atij 10 ditë kohë për zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm. Në përfundim të këtij afati, nëse Kuvendi nuk arrin të zgjedhë një emër, i pari në listë zgjidhet automatikisht në postin e prokurorit të përgjithshëm me mandat të përkohshëm. Gjithashtu në amendamentet e përgatitur nga Partia Demokratike, prokurori të përkohshëm aktual i mbaron mandati me hyrjen në fuqi të amendamenteve dhe deri në caktimin e prokurorit të përkohshëm, organi i prokurorisë do të drejtohet nga Këshilli i Prokurorisë. Ky informacion u bë publik pas mbledhjes së deputetëve demokrat të parlamentit në Selim Blu, vetëm pak orë përpara nisjes së seancës plenare e cila çel sesionin e dytë parlamentar të kësaj legjislature. Demokratët nisën mbledhjen e 28 firmave të nevojshme për depozitimin e saj në kuvend.